kah paško no moj zon, a ih na to kun ranikon, on kmišen džamadon, ah kmišen džamadon. Oh, kukumar jajnon, kom haru e methon, aj, iv čam kazi tom uprom. Ah, čam kazi tom uprom. Oh, ljoke mori bi, no na vete di, to na kem pa zbone, no ne sčašto se kurti. Ah, ta na kem pa zboj, no ne sčašto se kurti. U zemë këtu të do vallohë dhe shajuaj. Ai, le edhe ty të këmë zemë. Po vallohë, nëse të hasëm për boj pa ty. Vallohë. Ja nam se u bra Abdullah bash di çysh tu ne të të bëm habet këtu. Po vallohë ma në zemë. A fi ato unë, a dalë në fund. Po vallohë si të më moj ti po lën. E u kaldermit po më shkona në sisha, ma ke qitë qyrku në me i kra. Kaldermi po më shkona në sisha, ma ke qitë qyrku në me i kra. A më në vosh po shperenin, u falja boces na i sabha. A më në vosh po shperenin, o falja boce znaj saba. Qka pom shkon në pero qarshi, po thun halku ko kepi. Eu, qka pom shkon në pero qarshi, po thun halku te kjepi. O vallohi nuk o jom pi, e fort marat jom bo në ty. Po jo vallohi nuk o jom pi, o fort marat jom bo në ty. Jako jasë nuk taj. U zemrat nuk të Abdullah u kënur gjithë mund. Po jo vallohi dhe shahiri. Qëre, na shahira po. Po, ka të unë i bëna qyrë ka pa. Po s'kode, po na i mirë nek për këtë katunë, për katunë tjera. Po në të këshirë më radullah katunë zë kanë kome po. Pa i vallohë, s'ko më behune, bile bile me na po njëve, është o respekt për ata. A marra me gazim. Nëjse, do fjallë ka pak më rapan, po qohën, po masatit të qohët pluni. Po, thujnë bravdullah, së një nëllë atyra, asë fjollë të holkut, asë birat e gurët, kur së nëllë? Këqyre, bre, ku e dalë, kishe pëpunaj, veçsa me po halku. A ma bashkë kur zhjozba? E nuk e din që qani që s'ta ka fije në autoritetit asë respektit në këtë kato. Po, le, bravdullah, se me koni mirja ish, ati pu është me vlasnit vetë të përnuaj, pe të prashit ata. E vdollë, kishe po bojt diqka vetën, kishe, sa të mshet dikosh. Se vallohi, o, avdullah, ty të komi jaran për të kalzoj, bëlli pa burro. O, vallohi, mërë me lezim miku, pas vlasnit dhe ti zbyn kur zhjo. A ma bashkë kur zhjo, heq. Ishe ndalë të i prashit, e visha përsy e faqe me i pa halku. E kishin marrë shatin, aj pove marrë qyshja kishin gjitë shatit, e ngre ka ata dhe, nuk e rëtulloj ke dhe unë qysh duhet, po kishe përbojt ishka veç sa për syje faqe, se bashkë kur gjozë bojnë, eqë kur gjozë bëjnë. Hajde shkuj, bujnë vlah pak me të të kësijim qa pëtët, hajde. Hajde të shkuj. Qërë që shkërë prej hujë? Qërë qërë? Qërë? Edhe ne e në pabure. Po që, kapucin në kry, plisin. Plisin e ka, që që shkërë ka në udejt e vetla. Aja lorëm zë. A më për ngullë të hujë a që e ki punë të qëshia? Valohë bre, më lodhë po. E hojtë, qështë të qërshë, qashtë të rrinë.
nuk li vritin këta për një ku. Nuk janë këta si njerëz që hojnë buken e vetë e mirën në gollet holkut. Remzi, në rënove pak. Po ti e a gjami e në a gjami t'i falim. Kalla jo është me fol, kur ki ka me fol, për Sardula. A e lodhë, Bob? A e një mirë o mi gjoka? Mirë bre, mi mirë. Mirë jena edhe shëqër zërëtit jemë shënashësime, vëlla. Dolëm në përkatun poshtë për pjetë kunës në dhenë, e shëqër zërëtit në bolë mirë jemë. Smuja nuk është vesh me dhimë, dikon. Ka smuj që ta mykë zemrën. E që ajo është merona. Se da si dojsh nuk ka. Ko ke që sot në kretë shmojt. Dikush ja ka i natë i vetit para dite e mas dite kretë dujas. E këshyrë se që ta huj munën mu kalbe të rëzohen e mas bon punë hangarije. Edhe nuk kalbë shen hujt, kalbën pe konve. E jo si njerës pe krijet e pusht. Hajde se po hecë, majhë. Hajde, valla. Bob, këta jën pleq, jën plakë, jën lodhë, mos i rënove fart. E që i ka jeme, kujdes në tanë jetën, mos i rënove vetën. Se kur kush nuk trenon. Pej që i njohë ata me përgojim e mirën. Veç, galjat e holë këti bojnë. Krejt ka tunë i një kushën ata. O bobe, pëse një të mëmorën vetë shambrit këqi. Rallë në herë në një të mirë. E bia jam. Në këtë jetë janë krype dhe shqeqiri. Dyat janë të bordha. Kursu një dalën të isoj kërkan. Pro, edhe fjollë tuna janë fotografia menimeve tuna. Ky me koni mire nuk i kishme qika pa martu. A e pe farë qike ju ka bo. Po këta majt dhe psuza s'ko ty benja lypkosh. Kë për nga kalzoneve, pe kuhet janë ise më kolpojt. Ma zëtni se na, o mi lezem, nuk kam këto katume. Na imi të temel, që sa e sa vjet imi rënek për krejt këto katume. Qysh, mu e zëmorin pak më simpe.